Vijon operacioni policor I koduar perimetri në vijim të tje operacioni, goditet një tjetër rast I veprimtarisë kriminale në pushën e dhënjes ndihmë shtetasve të huaj për kalim të paligjshëm të kufirit kundrejt fitimit. Transportonin 8 emigrant të paligjshëm dhe nuk ju bindën urdhrit të policisë për të ndaluar, arrestohen në flagrancë dy shtetas dhe shpallen në kërkim bashkëpunëtorit dyshuar I tyre. Strukturat për hetimin e krimeve në DV për Korçë në bashkëpunim me policinë kufitare dhe shërbimet e komisariatit të policisë malisht në vijim të operacionit policor të koduar perimetri goditet një rast tjetër të veprimtarisë kriminale në fushën e dhënjes ndihmë shtetasve të huaj. Për kalim të paligjshëm të kufirit kundrejt fitimit me qëllim dërgimin e tyre drejt vendeve të BE-s. Si rezultati I cilit u bë kapja dhe arrestimi në flagrancë I shtetasve KP 26 vjeç dhe BB 24 vjeç banues në Tiranë, si dhe u shpall në kërkim shtetasi KG 27 vjeç banues në Rrëshenë. Shtetasit e mësipër janë konstatuar nga shërbimet e komisariatit të policisë malisht në aksin rrugor Malisht-Lozhan me dy automjete tip Benz, me të cilët po transportonin kundrejt fitimit në drejtim të Tiranës 8 emigrant të paligjshëm. Gjatë ndjekjes këta shtetas nuk ju bindën urdhrit të policisë për të ndaluar, por më pas dy prej tyre u kapën e u neutralizuan. Materialet të kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Korçë për vepra penale ndihmë për kalim të paligjshëm të kufive, kryer në bashkëpunim dhe mosbindja ndaj urdhrit të punonjësit të policisë së rendit publik.